për qytetarët e Republikës së Kosovës. Unë shkletova sot disa amandamente dhe unë dala në amandamentin numër 35. Në mënyrë të hapur, diskriminohet komuniteti. Do t'ju alezoj këtë amandament. Në vazhdim thot. Është amandament. Është shkurt, vetëm një minutë do t'ju marrë zotëri Beqiri. Zotëri Gojtim, se do të vim të amandament të rënë. Lezo, po të mundësisht i sa me shkurt. Është amandament vetëm t'ua lezoj. Komuna Istokut me kod 633 në program Buqësi Istok me kod 470170 në tabelën 4.2 në projektin me kod 41165 të fshihet fjala Maqupit. Deri kur më do të diskriminohemi me këtë fjalë? Sot të fshihet nuk u desht as pak as të ekziston kjo fjalë. Besoj fuqishëm në deputetët që as të përdoret as të gjendet e shkruar në këto dokumente, besoj që me ndihmën tuaj do ta eliminojmë këtë term pejorativ i cili diskriminon më tepër komunitetin. Faleminderit kryesues. Faleminderit.